mungoi në ceremoninë e betimit, Rama bën gallat me një nga emrat e rinj të kabinetit. Sot u betua para presidentit Ilir Meta tet emrat e rinj të kabinetit qeveritar. Edhe pse nuk ishte i pranishëm në ceremoni, pak minuta më parë kryeministri i vendit dhe njëkohësisht i vetshpallur ministri i jashtëm, Edi Rama ka përshëndetur në mënyrë mjaft komike nisjen e këtij rrugëtimi të ri pikërisht për zëvendës kryeministrin Erjon Braçe. Ai ka postuar një foto të Braçes teksa shihet i qeshur e duke treguar me gishtë stemën e skuadrës së futbollit Juventusit. Me këmbë të mbarë, shkrua Rama duke shoqëruar me një emoji të qeshur.